Maja e icebergut, në kuptimin që në vendin e punës nuk respektohet asnjë prej të drejtave bazike të punëtorëve dhe rrjedhimisht her pas here kemi edhe fatalitete të tilla. Pra, pse ndodh kjo gjë? Thjesht për arsye e thjesht fare sepse çdo mas sigurie shtesë është kosto për pronarin i cili ka punësuar punëtorët. Dhe shteti është palë me pronarët, shteti le të themi mbyll totalisht sytë. Dhe rrjedhimisht asnjë prej masave të sigurisë që duhet të imponohesh në vendin e punës nuk imponohen dhe nuk respektohen. Vetëm në muajin maj kemi 3 punëtorë të vdekur në sektorin e ndërtimit. Kemi 20 aksidente të rënda. Po kemi 5 viktima me gjithë minierë, no? Me gjithë minierë, minatorët. Me gjithë guroret. Në qofse për këto aksidente do kishte njerëz të cilët do mbanin përgjegjësi, kushdo qofshin ata, sepse nuk mund të themi vetëm që janë punëtorët ata të cilët nuk respektojnë rregullat e sigurisë. Për çdo vdekje në punë thuhet bëhen hetime dhe në fund ditës askush nuk mban përgjegjësi. Kjo është strategjia që kanë ndjekur ndër vite qeverit, po sidomos kjo qeveri që e quajnë veten e vet socialiste. Për arsyeën e thjeshtë, ne kemi pasur dikur Ministrinë e Punës. Nga Ministria e Punës u kthye në Ministria e Mirëqenies dhe Punëve Sociale. Sot e kësaj dite nuk ka fare Ministri të Punës, është Ministria për Sipërmarrjen dhe Klimën e Biznesit. Që do thotë, nuk ekziston një strukturë e cila ministrore kanë fjalën, e cila të shqyrtoj kushtet e punës, respektimin e pagave. Kemi një inspektoriat, a? Kemi inspektoriat. Sigurisht, kemi një inspektoriat të punës, i cili është. Nuk janë jetim fare dhe pse nuk po bën ky inspektoriat punën e tij? Po sepse unë mendoj me një fjalë se inspektorati i punës është thjesht një sektor mundësi punësimi për të bërë ndere lart e poshtë. Nuk e kryen absolutisht në asnjë moment, nuk e ka kryer funksionin e vet si inspektorat punë të shkojë të shqyrtoj kushtet e punës, të marr masa, të parandaloj këto situata vdekje, të cilat shkaktohen pikërisht për shkak të mos respektimit të rregullave në punë. Është thjesht pasurim në kuriz të atyre të cilët nuk kanë asgjë tjetër për të bërë vetë punë të rënda në minier, në ndërtim dhe pastaj bizneset vinë dhe ankohen sepse nuk ka mjaftueshëm punëtor në fasoneri, në ndërtim. Normalisht nëse punon në kushte mesjetare, atëherë detyrimisht do zgjedhin të emigrojnë për të punuar në kushte më të mira me paga më të larta.